Çështë avantazhi konkurrues. Në shekullin e 19, David Ricardo ndërton një teori të tregtisë ndërkombëtare ku shpjegon si të rrisin begatinë e një shteti. Sipas kësaj teorie, sistemi ekonomik i çdo vendi duhet të lejojë qarkullimin pa pengesa të mallrave dhe shërbimeve mes vendeve, duke eliminuar taksat doganore dhe çdo barrierë që mund të pengojë tregtinë. Ky është sistemi të tregtisë së lirë. Së dyti, çdo vend duhet të specializohet në prodhimin e të mirave, në të cilat është më i aftë. Kjo do të thotë ku ofron raportin më të ulët mes punës së nevojshme dhe sasisë së prodhuar. Për shembull, Në Portugali, prodhimi i një pëlhure kërkon punën vjetore të 90 personave, ndërsa një fuçi vere kërkon punën vjetore të 80 vetave. Në Angli, duhet puna vjetore 100 personave për të prodhuar të njëtën pëllhur dhe e 120 personave për të njëtën fuqivere. Pra, Portugalia ka prodhim të arim më të lartë në të dy produktet. Mund të themi që Portugalia ka një avantaj absolut në bëj Angli. Por, me që prodhimi një fuqivere kërkon 20 persona më pak nga 10 për pëllhurën, Portugalia duhet të specializohet të këprodhimi verës ku ka dhe diferencen e produktivitetit më të lartë me Anglinë në këtë rast, vendi përfiton nga një avantaj konkurrues. Ndërsa, për Anglin me kjo produktivitet i saj është më i ullët se i Portugalis për të dy madrat, ajo duhet të specializohet në prodhimin e malit në të cilin është më pak e dizavantajuar pra në prodhimin e pëllhurës. Këtu, diferenca e produktivitetit me Portugalin është më e ullëta, pasi duhen vetëm 10 persona shtes për të prodhuar një pëllhurë nga 20 persona shtes për një fuqivere në këtë rast, Anglia përfiton dhe ajo nga një avantash krasues. Nëse gjdo vënd specializohet në malin ku ka produktivitetin më të lartë në krasime vendet partner, dhe gjitha vëndet do t'i përfitojnë malrat me qmiret më të ulta të mundshme. Si pas Ricardos, vlera një mali varet nga sasie punës që nevojitit për t'a prodhuar, është koncepti i vlerës nga puna. Kështu, sa më pak orë punët të nevojitën për të prodhuar një malë, Aq me ulët është kostoja e tij e prodhimit, e rrjedhimisht, aq me ulët është dëshmimi i ti. tij. Për Ricardo një vend mund të shtojë begatinë e tij, duke u specializuar në prodhimin e mallrave ku është më i aftë dhe duke i shkumbyer në tregjet ndërkombëtare.